Po, se di, u bo një vjetë e gjysh, ashtu. Koncerte s'kena pas, po presëm në shta se vjetë për qelën pak. Edhe mirë, po dosë ma t'jën qelë, po besoj që nësë nga boj me hile dhe neve. Kishmet, janë njësë dorës ma dhe në si vjetë që në qelën diskoteka në për dorës ma. Po, e, kena pas, do me thonë, munges koncerte, po puna në për studio së nalkur. Realisht, ma shumë se tjera herë, po. Se tjera herë është punu, se kena pas, do me thonë, ko, ma shumë ju kushtu studios, edhe besoj që jonë edhe krejt këngëtarë tjerë kanë punu ma shumë në studio, kanë inqizu kongë, nga pregat ditë që vis nëse qelet vera, po nëse qelet vera, kongë për më bë, spotet jë më bë, do me thonë ke këto të marrën kohë dhe angazhime dhe edhe pëso kom pak shtirë se qa shuko një situatë e keqë, sa që nuk e mujtë as me gjetë inspirem, as frimzim kërkom për me vazhdu me bo një kongë, a përmerve, shuko më pak e shtirë, u kom pak, po në fundë funit se cila sfid, se cilë sanë është sfid në vetë edhe